300 para burgimi në Shqipëri duhet mbyllen urgentisht, ndërsa të gjithë qelitë e tjera të para burgimit janë të mbipopulluara. Ky është konkluzion i raportit mbi monitorimin e burgjeve, realizuar nga Instituti Europian i Tiranës. Drejtoresha ekzekutive këtij instituti, Marta Honorato, kritikon edhe mungesën e psikologëve në këto sisteme para burgimi. Kemi sugjeruar edhe mbyllje e disa nga këto institucione ku nuk ka niveli dhe kushtet e mjaftueshme për të siguruar dinjitetin njerëzor. Amortizimi infrastrukturat, lagështirë, kushtet jo e përstatshme, banjat, dushet nuk sigurojnë një gjen personale të mjaftueshme. Kujdesi nga qyteti mendor nuk është mjaftueshme për shkak të një numër kufizuar e psikiatër brenda sistemi i burgjeve. Për gjithë sistemi kemi rreth 3 psikiatër. Për reformat në burgje, ka folur sot edhe ambasadori i Mbretërisë Bashkuar i akredituar në Tiranë dhe ministri i Drejtësisë Eduard Halimi. Sipas ministrit, po shkohet drejt privatizimit të sistemit të burgjeve. Ne synojmë që fillojmë ndërtimin e një burgu privat me rreth 300 të dënuar, të sigurisë ulët, dhe me dënime deri në 5 vjet dhe me kapacitet deri në 300 persona. Të ushqimi mund të sigurohet më mirë nga sektori privat. Një që më tjetër është transportimi e të burgësove më rrezikshmëri të ullët. Objektive më ambicioz përfshinë menajimin e burgjeve nga kompani private. Si pas raportit të publikuar sot, në burgje shqiptare ka rreth 2856 të dënuar dhe 1796 të paraburgosur.